Vazhdoni me vazhdoni me bombën. Komentet e një personi nuk përcaktojnë ty. Kush, Selina është gocë zgjutë. Po pra gocë zgjutë është po është po presion. Çfarë? Çfarë? Do mbaj përgjegjësi një më një për çfarë ka nxjerrë goja. Ai kështu intimidon, ai bën Ai familjes time aty jashtë. Me informacione Të dëgjoj ai një fler puna atij që flet për fëmijën e tyre, në këtë mënyrë jo. Ose japën atë kënaqësi ai të të preki një familje të tërë. Më përmendi mu njerëz që nuk e di unë a janë shëndosh, a janë mirë, a janë spitale, a janë shtëpi, a si janë. Por jo në mënyrë absolute. Të vi mua ai, më të heqin, wow, unë jam ndje si leckmi. Të betohem sot jam ndje të më heqin në ma, të më, unë jam, imagjino, ai shumë jam traumatizuar që nuk po reagoja dot vetëm e kam marr edhe u mbulova prap. Prap e hoqi dhe jo në një mënyrë normale, me ta heq kështu, me lojë. Po kap edhe fap. Edhe më këndoj mua në vesh kush t'i ble ty rrobat, po ç'të duhet, unë bëj tre punë, ku i bën ti tre punë, tha, sepse një rrogë balerine është 300.000 lekë. Qa punë e bën ti? Okej, tre punë, një punë balerin, po dy të tjera do të ky, që s'di ku e ka trut e veta, më bëte mu llogarinë e punëve të mia. I thashë, mu nuk vje fare, më tha mua ti, më tha dje, ti tha je vënë për familjen tënde para përgjegjësive që ti nuk do doje kur të ishe, po jam vënë për familjen time dhe ty s'të duhet fare për çfarë jam vënë unë. Ai nga jashtë pas ka ardhur me informacione të sakta. Se ku i ka gjetë ai informacione, unë do ta gjej kur t'iki jashtë dhe do merrem unë me ato që i pas kanë dhënë informacione. Po unë i kam qëndru burrnesh familjes time dhe unë kam dalë që 14 vjeç në punë për familjen time. Unë trupin tim nuk e kam shit ndonjëherë jo për qefe, po as për bukën e gojës kur kam qenë dhe se kam shtri dorën as kujt. As tyre tezeve dhe hallave që përmend ky, në pikë të hallit unë nuk e kam thënë hajde më ndihmo. Po jam çu dhe kam qëndru familjes time korrekte dhe në kokë. Po ky o mban ky përgjegjësi, o po para se me dal nga kjo shtëpi ai o i kërko falje asaj familjes time, o nuk e di, unë bëhem, s'di ç'a bëhem. Bish bëhem. Se nuk më mund të vi një cop plere në tregoj mu nga vi unë dhe çfarë bëj unë, di kam portalet, dashnorët e mi, po mi trego portalet. Unë i thash kur jam fut në një format të tillë, e kam.